Një vit të tërë që mësuesit e shkollës speciale të fëmijëve me prapambetje mendore Luigj Gurakuqi kërkojnë paratë e pagës së tyre. Janë 23 mësues që përfitojnë në bazë të një ligji 15% shtesë pagë për punë të vështirë dhe të dëmshme për shëndetin. Një vit më parë, kur u ripan pagat e mësuesve, vetëm këtyre mësuesve në të gjithë Shqipërinë ju ndërpre kjo pagesë, të cilën ata e kanë përfituar prej vitesh. 8 muaj së rollatje në zyrat e drejtorisë ekonomike të Ministrisë Arsimit dhe në janar të këti viti, mësuesve u filloj pagesa, ndërsa për muaj që kishin kaluar, su bë asgjë. Një keq interpretim një ligjit nga shefja logarisë bën që të 23 mësuesve të mbajen peng 8 muaj pagesë që ata e përfitojnë me të drejtë. Në këto kushte, drejtoresha e shkollës Luigj Gurakuqi, Fatbardha Hoxhalli, thotë: Do më thonë jemi të bindur që kemi bërë gjithë shka që duhet, kemi kërkuar atje ku duhet, si pas mendimi tonë, dhe e vit me rrugë që në mbetet, ani është vetëm të drejtojmë i gjykatës për zgjidhjen e këtij problemi. Kështu këtyre mësuesve, të cilët punojnë me fëmijët e sëmurë dhe rezikojnë çdo ditë shëndetin e tyre nga sëmundje infektive, si edhe stres psikologjik të vazhdueshëm, ligji ua ka quajtur të drejtë pagesën.